Përshëndetje miq. Ju përshëndes kudo që jeni dhe kudo që ndodheni. Siç e dini, ndërmjet Facebook-us mundohemi të lidhemi kudo në botë me bashkëdhjetarët tan. Kërkojmë dhe mundohem të lidhem me figura të shquara, me patriot, me bashkëdhjetar të cilët kontribuojnë për atë dashurinë, kontribuojnë për popullin dhe kudo që janë, me veprimtaritë e tyre, me personalitetin e tyre, me dinitetin e tyre, e lartësojnë emrin e shqiptarit. Një figurë e tillë është edhe miku që sot do jemi direkt nga Stambolli në Australi. Do jemi me advetarin, me Asip Demirin, me të cilin do të kemi një kontakt miqësor dhe do të mundohemi të mësojmë sa më shumë për shqiptarët në Australi. Pa tjetër që të gjithë miqtë jam e sigur që kanë DNA, sepse është dora e vetme nga Australia që transmeton gjithë shka mbi shqiptarët atje. E vetë se ju gili dostar, merhabalar, bildiğiniz gibi her gün canlı yayınlar yapıyorum. Tabii ki dünyada yaşamakta olan Arnavutların, onların hayat göçleri, başarıları ve hayatları ile ilgili. Tabii ki bu programın bir amacı var. Dünyada yaşamakta olan Arnavutların, Türkiye'de herkesin bir bağlantısı var. Ve bazen de akrabaları buluşturmaya çalışıyorum ve insanları birbirlerinde haberdar etmeye çalışıyorum. Bugün de İstanbul'dan Avustralya'ya bağlanacağız. Avustralya'da çok küçük yaşta giden ve uzun yıllardır orada yaşayan bir vatandaşımız, bir Arnavut hemşerimiz, büyük bir isim bizim için. Gerçekten hem çalışmalarda, kendi karakteriyle, yapısıyla bizim için onur ve gurur kaynağı. Şimdi hemen kendisini bağlantıya geçmeye çalışacağım. Tabii ki programlar Arnavutça oluyor. Bu nedenle YouTube'da izlediğiniz zaman orada Türkçe altı yazı olarak otomatik olarak çevriliyor. Oradan da bakabilirsiniz. Pramiş, pazjatur şun tani pomundo hem të lidhem me mikon ton, me advetarin Asip Demiri, i cili do të na jap informacione nga Australia. Unë të them të drejtës kam shumë djeni, por shpresoj që ndërmjet të miku ton, advetarit tan, me veprimtarinë e ti që po bën, me patriotizmin e ti, me kërkimet e ti, po në ndryqon emrin. Është një drit djeli shqiptare në Australi, dhe shpresoj që tani të lidhem. E vetë gelen dostare bi merabadim, se datë gjenej, hoş geldin, şere verdin. Hanife Plaka Elezi, anem. O da izliyor ve miç yapın diyelim falimin derit. Evet, şimdi direkt Avustralya'ya bağlanıyorum ve direkt Asip Bey'le oradaki Arnavutlar, kültürümüz hakkımızda yapmış olduğu çalışmalar, oradaki bizim nüfusumuzla ilgili tüm bilgileri almaya çalışacağım. Pra indiruar mik, Asip Demiri, potakrakoj ftejs tani, shpresoj që të lidhemi, jam e sigur që të lidhemi pa asnjë problem. Kërkesën e bëra. Evet, prami që tani po pres të lidhem me të nderuarin Asip Demiri. Oktay Dikova, welcome. Astrid Rama, mirë se erdhe. Qazim Aliu, mirë se erdhe. Shaib Sulemanoğlu, Mustafa Selmani, Celal Atik. Ju dërgova kërkesën ndëruar, shpresoj që të merrni kërkesën time nga live, ose mund të dërgoni kërkesë që të merrni pjesë në videon tim dhe unë t'ju pranoj, se unë kërkesën ju dërgova momentalisht. Po, rita dërgoj për sëri, Asip Demiri, po, ta dërgova. Shpresoj që të lidhemi pa problem. Evet, Davit i e gëndardim ve şu an bağlanmasını bekliyoruz. Bayağı bir zaman farkımız var. Çünkü şu an biz Türkiye saat 5 geçiyor. Avustralya'da şu an saat 1. Fakat kendisi gerçekten Arnavut kültür için ve Arnavutlarla ilgili çok büyük bir çalışmalar yapıyor ve kendisinden istiyorum. Şu an bağlanacağız. Evet. Mirëmbrëma i nderuar atje. Mirëmëngjes në fakt. Përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirëfaleminderit. I nderuar miku im, në ratë të parë dua të ju falenderoj për kohën që kushtoni në gjysmë të natës, kur është koha ku të gjithë njerëzit mundohen të pushojnë, por ju si gjithmonë i palodhur për veprimtarinë bashkëshqiptare në Australi në këtë gjysmë nate. Jeni në bisedë me ne për të gjithë shqiptarët, sidomos këtu në Turqi dhe nga kudo që na ndjekin. Ju faleminderit.
Në fakt është nderi madh e kënaqësim këtë gjitha. Respekti për punën ju që bëni nderuar. Ju faleminderit, por puna që bëni ju është edhe shumë e madhe se sa unë. Po bëni aktivitete të ndryshme, po bëni kërkime të ndryshme, kam dieni për gazetat që keni nxjerrë atje, për gjithçka që transmetoni me shqiptarët e Australisë, por do të shkojmë një nga një. Në radhë të parë, ka mundësi të njihemi për të gjithë shqiptarët këtu në Turqi dhe ato që më ndjekin mua që nuk e njohin mirë Asip Demirin. Asip Demiri, kur ka vajtur në Australi? Tani shumë vonë, rreth vitit 78, dikur. 78, në 1978? Pikrisht. Ja, në bindë të kuzjet mishë si kizi ollën të kendi lërja Australia dhe jashqove, që këtë që kja shte jalmi, gjithmish. Sa vjeq kini vajdur në Australi? Aty rreth 14 vjeqar. 14 vjeqar, ndër tjeshëna. Nga cila zonë e trojve shqiptare kini ikur? Pikrisht nga qyteti i, unë që e qyteti i alfabetit të manastirit, atje ku ka ndalë shqenjët tona, ku në fakt kemi shumë shqiptar për këtë vendi dhe në Turqi. Duke përfshirë këtu një pjesë madhe të pjesë më të fshatit tim, ku jam lindur, që quhet Ostrec, në jug perëndim të qytetit, rreth 12 kilometra prej shtëpisë të madhe të qiriazëve në Mastin, shtëpinë alfabetit. Të gjitha njerëzit janë vendosur në Turqi me qindra dhe qindra familje. Pas ati eksodit apo spastrimit etnik të zonave të trojve shqiptare në këtë rajon, në qytetin në alfabetit të manastirit dhe Merad, janë vendosur në vende si kur Bujukale, Maltepe, Istanbul, Izmir, dhe kudo, duke përfshirë këtu në fakt edhe allën time të ndjerë dhe familjen e saj, por edhe dy motrat e mia të dashura që njëna është në, njëna më nuk është me neve, të ndruar jetë, por tjetra edhe sot kësa dhe familjen e saj jeton në Tiranë në dytë mundat që në Istanbul në Bajram Pasha. Interesante, pra do të thotë që keni lidhje edhe me familjet shqiptare, do të dalte kjo pyetje pak më vonë, por në radhë të parë dua të mësoj edhe unë se nuk kam dieni se si keni vajtur në Australi, se në ato kohë në vitet 78 pikërisht kur keni emigruar ju, Shqipëria akoma ka qenë mbyllur e ndikuar në regjimin e komunizmit dhe patjetër që ne kemi qenë pa fare dieni, zero dieni për gjithçka që ndodhte jashtë shtetit. Dhe a ka mundësi të na tregoni se si ishte largimi juaj me këshkuat edhe pse po kërish në Australi, si u dha mundësia? Por ndryshe nga Shqipëria, Shqipëria ishte mbyllur, por ne ishim në anën tjetër të Porfirit, ku jeton të pjesa më e madhe e shqiptarëve në trojat e shqiptarit, në atë ish Jugosllavi të tani më të vdekur njëherë për gjithmonë. Dhe familja jonë ndërruar rrugën në drejtë Australisë e ka marrur gjatë vitëve të 50-ta. Unë se ka pa me edhe për dy motrët e mi që e ka njëtuar në Istanbul në Turqi. Të dy ato motrët e mëllaj më madhi nga një, se ne imi një familja 10 fëmish, unë më i vogli 10-ti, 5 motrë, 5 vëzër. Vllaj më madhi dy motrët kanë lidhur në fakt në Kavaj, në Shqipëri. Dhe gjatë luftës së dytë botërore, ato familje u kthy prapë në manastir, në fshatin tonë original, në Ostrec. Dhe Jugoslavia gjithmonë ka qenë një farë në asnjë mënyrë nënë shqiptarët, por vetëm në çdo aspekt, në çdo kuptim fjalës një ndjerke e ashpër, dhe për shqiptarët nuk ka qenë një vend shumë mikpritës. Dhe megjithse Eksodus i dhe Turqis vazhdojnë të nga të trojnë, trojnë tonë, si do mos zona e manastirit të përreth, fshati jënë, si do mos. Një piesë e fshatarve, duke përshqiptu edhe familjen tonë, mërën rrugën drejtë Australisë. Kështu që nga vitit e 50, pastaj
vinte 60 ditë sidomos dhe në fund të 70-të pothuajse edhe jemi ishim gati antarët më të fundit të familjes tonë që mrim në Australi me prindit dhe një motër, kurse të tjerë më gati kishin arritur në Australi me vite më radh, vite më parë më fal. Kështu që për neve ardhja në Australi ishte një domosdoshmëri dhe një ribashkim me familjen tonë. Ne ishim krejt familjen, ose vëllezër, motra, niprin, mesa, kushërin, jemi edhe së kësaj dite, kemi këtu rreth nga njëri fshat, jemi i më pak se rreth 700 apo 800 familje. Në Melbourne, po. O, shumë interesante, pra si shikojmë fati i zi i shqiptarëve në trojë të tyra, fati i zi i mbarë shqiptarëve, sidomos të Maqedonisë të Kosovës, duke qenë në tokën e tyre amtare, janë detyruar të largohen në vende të ndryshme dhe janë ndarë njerëzit që në atë kohë për së gjalli, pra si thatë juve keni edhe motrat në Turqi, juve në Australi, pra nga fundi i botës në anën tjetër të botës, me të vërtetë një ndarje e gjallit të mund kësaj, dhe pa tjetër që për familjen tuaj duhet të ke qenë shumë e vështirë të ishit në një distancë kaq të largët. Motrët e tuaj kur kanë ardhur në Turqi, ju lutam? Motrët e mia ka qenë të martuar sa e kuptohet, me familjen tuaj kanë ardhur në Turqi gjatë vitit 50, nuk jemi sigurt saktësisht cilin vit, por ka qenë vitit 50-ta definitivisht. Wow. Wow, wow. Po, motrat kur erdhën në Turqi, në atë kohë juve teksa ishit në manastira, kishit lidhje me motrat tuaj? Unë pak jam shumë interesuar për jetën familjare, pastaj patjetër që më intereson shumë veprimtaria juaj. Jo. Dhe do të marr pak kohë, ju kërkoj ndjesë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është shumë interesant për shkak se familja jonë është aq e madhe dhe motrat e mia vizitonin familjen tonë në manastir çdo vit. Nuk ishte vit që ata me fëmijët nuk vinin dhe jetonin rrin në manastir në shtëpinë tonë. Minimum një muaj dy, por shpesh edhe 3 muaj pushimet verore kalojnë gjithmonë në manastir. Dhe pasi erdhëm në Australi ishte një ndarje shumë më gjerë, më e rëndë, që vizita në Australi nuk është e lehtë dhe e largët dhe ka dhe obligime të tjera dhe probleme me vizat e shumë asyra tjera. Dhe, të thëmë të vërtet, për e të parë nuk thiva drejt në manastir, në falë në Turqit i shofë modrët e mija, që nuk jeshtë asë njerë, vitin 92. Dhe më kujtojt, mua më kishë munguar atë shumë modrët e mija, që nuk isha pa një ko shumë të gjatë, asaj ko rreth 20 vjetë. Dhe, kur unë mbërgjë në Turqi, unë gjatë javë që gjendrava në Istanbul, gati nuk me interesoj të shumë për diçka tjetër, vetëm të kaloj kohë me motrat e mirë, me familjet e tyre, kështu që do një ato edhe shqetësoshin pse unë nuk dalë gjithë ditë të shumë Turqi, Istanbulin, që në Adana, që këtu atje, po unë vetë në shqetëri me familjet time, dhe ato ishin diçka u vitë si që di, por mu më shumë matë malë gatë shumë për motrat e mija, për familjen të tyre dhe me djemë të tyre, vajtë të tyre që në fakt jemi arritur bashkë, mi gjithë se jemi një prinë mbesa dhe daj, por për motra ishin një dashë si motra vëlezës dhe jemi arritur bashkë, shtu që ishte një emocion i veçant e deruar, plus në shqiptarët, ju diri se jemi numëri madhë në Turqinë, sta mollë sidomos, kishtë dhe njerë dhe një dasëm dhe shkëmë dhe në dasëm dhe shqiptarë në Istanbul, kështu që dhe njerë më okupojnë emocionet një moza, kështu më kujtojnë një dasëm kër e krasojnë dasëmën tradicionale shqiptarë në Australi, rrethana kushtet dhe shumë qka tjetër, me atë në Istanbul, më kujtojnë një dasëm ishte ko dimri asaj ko ati që janar, apo shkurt, ashtu diqka. Dhe datë më bëshin në një lagja që në rrugë, muzicientët ishin amator nga tërët shqiptarët të Maqedonisë, dhe muziken e bën një shtip në atë muzi që kishin nga të troje në mënyrë amatore, valet të mbushër e plot me tri drejnë shqiptare, kërcej një shqip, këndoj një shqip, me gjithë e shqipën vështirë e flistin. Edhe përgavinja unë me një loj nacionalizmin, se mund të që i shumë tu,
pa dashur të fryem tepër me patriotizëm, më i pëndoj emocione që s'mund t'i kontrolojnë atë lotët. Ishte një emocion tepër i rëndë, se unë shihja diçka tjetër, nuk shihja dasmë në gëzimin, se unë shihja aty që një vujtje, një turturë që kanë përjetuar këto njerëz, të lëshojnë trojët e veta, dhe jetojnë në një vend tjetër, por traditën dhe zakonet për kuvim parat e tyre nuk deshen të lëshojnë në asë që mënyrë, sikur në brasa e dasme ato transmitojnë të këmë që ato vuajnë për gjurën e tyre, për kulturën e tyre, dhe kanë shumë malë, dhe kjo është mënyra e vetëme si ato mund të luftojnë që sa të pak të mbajnë kulturën e tyre. Kështu interpretova unë, dhe vizita ime në Turqia sa e kohë ishte sa, do me thënë se aqe dhe emocionusit atëm sinqerisht. Po, ishte hera e parë që vinit në Turqi? Për mu era e parë, pikrish po. Era e parë ishte. Para se të vijë në Turqi, përveç atyre që mund keni diskutuar me motrat tuaja, çfarë dijenie kishit për Turqinë dhe shqiptarët që jetojnë në Turqi? Sepse unë çdo ditë më tepër po mësoj dhe shikoj që unë pas kem ditur diçka shumë ndryshe dhe asgjë. Asaj kohë Siri edhe para asaj së domos, jo shumë, dije sa tje kam familje, kemi pjesë familjes tonë atje, e dijim që atje fillin një gjutë ndryshe, një gjutë turke, ku edhe unë me fëmit e motrat e mje mësonja pak turqisht, që kemë arroa fare tani mo, por dije dhe një fjallë, se kuptonja mjaftë, dhe dije që është një vend që ka pranuar shumë shqiptarë, por politikisht, kështu nuk mundje të konceptoj, nuk ishte të interesim, por kër njeri u dhe në përëndim dhe jeton një ndryshje, kër ka stajun një pjekuri të moshës, kër i bën shumë analiza tjera, kër me parasysh që ky fenomen i pazakon, i pakrasysh me ndojnë tjetër, as me holokostin që ka përjetuar ebrejt, që kanë humbur 6 milion gjatë luftës së dytë botërore nga nacistët, për neve nuk e dimë asë numre se sa kënë arguar nga trojët tona, kënë drejtuar drejtë Turqisë, a janë 5, a 6, a 10, a 20 milion shqiptarë, nuk e dimë. Dhe për këta njerëz nuk është interesuar asë kush asë njëherë, asë një kryeministër, asë një ministër, asë një prezident e Shqipërisë, asë institucion, asë një medium. Më duket një është aqenë në Turqi një zonjë me emrin në Leza Mimozi, me Oza Lezi në falë që gjithmonë nga transmiton dhe nga rikujton të nëgjarje, për ndryshte institucionin shtetërojë të Shqipërisë, të Shqiptare, të Kosovës, si do mos kemi njështë tjetër të ashtë qëtë, nuk e ti si qëjnë ka një emër në ishë, si që qëjnë asë peshke, asë mishë, e Makedonisë Veriore, nuk e ti, edhe aty jonë kemi ministre dhe kemi qeveritar shqiptar, por sikur pak ose asë pak nuk interesojnë për këtë pjesë të kombit tonë që në fakt ndodhë të jetë pjesa ma ma dhe një poplit që do në Turqi dhe interesimi jonë kombitanisht për këtë pjesë ka shtë dhimshme të kombit tonë, nuk kemi interesuar fare. Të ndërpreva fjallën, ju kërkojnë ndjes, por në realitet kemi shumë gazetar që vinë nga Kosova për vitesh, kanë realizuar dhe programe, por programet i kanë realizuar si përfaqësor, pra duke u lidhur me një shoqat, me një kryetar komune, edhe duke bërë një, për shembull, për një qytet si Stambolli me 20 milion banor, ku janë me miliona shqiptar, të bëhet vetëm një program në përgjithësi që kjo në rrugët e Stambollit, urat e Stambollit, kodrat e Stambollit, brigjet e Stambollit dhe tu banojnë shqiptar, kjo është pamjaftueshme sepse në brendësi të këtyre njerëzve, në zemrat e tyre janë shkruajtur dhimbjet e historisë së shkuar të dëbimit masiv të shqiptarëve dhe çdo familje shqiptare është një identitet, është një firmë, është një libër i palexuar, është një histori e padëgjuar. Dhe të them të drejtë, unë sa më tepër kërkoj, shumë gjëra po mësoj, në çdo intervistë, në base edhe dikujt mund t'i vi diçka,
sikur këto njerëz të shkreqë që kanë mbi 60, 70, 100 vjet tu po bëjnë një politikë kur ato nuk kanë dieni fare nga politika sepse ato janë të mbushur me mall në shpirt. Por mund të them që mbase ka qenë pamjaftueshme ose nuk di, nuk dua të konkluzoj se nuk merrem, them të drejtën se nuk kam kohë të merrem ato, por mund të them që kemi akoma edhe shumë rënë shqiptare këtu. Por le të informohemi pak më tepër për shqiptarët në Australi. Për kontributin të uaj, këtu në Australia, Asif Dimiri, është përfaqësuesi jo ynë, është advetari, është me të vërtet nderi i kombit ton në Australi dhe kemi zero dieni për shqiptarët në Australi, se sa gjinden, ku gjinden, kur kanë ardhur, dhe cili është shqiptari më i vjetër që keni rastisur atje? Ashtu ka shumë pyetje mimozave me klasit të prishin të gjithave, me klasit madhe, por ju ceket për dhe kombit kemi një minister dhe ministri në shtetin shqiptar, shtetin am, quhet zoti Pandali Majko, dhe tash si minister i shtetit, mos harroni, kjo është titulli i madh, ministri i shtetit për diasporën, ka ardhur në Australi. Më kujtohet të vitin 89 ka ardhur në Australi, ambasadori i Shqipërisë në Austri, së bashku me një përfaqësues jevri shqiptare, zoti Medi Bushati asaj kohe, dhe shqiptarët organizuan një dark solemne ku uftuan gjithë shqiptarët dhe morën pjesë, kështu që i bën një falënderi. Kur vjen ministri, ishkë ministri i Shqipërisë, Pandali Majko, merret për darkë dhe dreka në përshtëpit e hajdutëve kriminalëve të Australisë dhe i shpallë ata si ambasador dhe kombit në Australi, por... Por keqë edhe ne kemi një Turqi të tila, nuk bëjnë asë një aktivitet, vetëm fashë theme, sulmojnë gjdo kjo që bënë punë, edhe marrë titull dhe ambasadori, kemi ne nga këto figura, ta shohë që bënë asë gjo, kemi një personalitet që si apërmene e si apërmene të reklamen, shkonë për pushimin e Shqipëri, shkon për pushime në Shqipëri, vjen tërmeti, njerëzit po vdesin në ngremidha, edhe ai ngret nga rakia ku po pinte në Shqipëri dhe thot erdha këtu të ndëgojnë për tërmetin. Ka shtë paftyrë dhe ç'të them? Nuk më vlas për rakisë, nuk e pi rakinë nderuar, nuk jam njerëz që e pi alkoolin dhe nuk e di, po ndoshta sigurisht është e ëmbël, se njerëzit nuk e dinë. Nuk mund të flasim, ndoshta rakia ka më rëndë se nderuar. Në lidhje me Australinë, Australia është një vend parajs, as i diskutohet. Çfarë ndryshimi ka ndërmjet banorëve të Australisë pra të kombeve të ndryshme, se është një vend internacional, ku nuk ka një popullsi të vetëm, por të ardhur nga diku dhe ndërmjet karakteristikave të shqiptarëve. Mos harroj ta bëj këtë pyetje me çfarë the për Australinë, që me të vërtetë është një vend perfekt. Çfarë do të thotë për Australinë? Australia ka edhe njerëz të autokton që janë aborigjinezët, një popull i mrekullueshëm. Ne kemi ardhur fakt në vendet tyre dhe këtë javë është dita e Australisë, që ato në fakt protestojnë se Australia ka shpallur ditën 26 janar si dita e Australisë, por kjo dita kur në fakt ka ardhur kapiteni Cook i Anglisë së kërkuar dhe ka zbulu Australinë dhe kjo festohet si dita e Australisë, por ekziston popullin autokton, por në një aspekt populli autoktoni të vendi konsiderohet të jetë populli anglosakson që ka nërë të tungu si populli original, pas aborigjinezve, para 200 vitesh. Dhe shqiptarët janë aty diku, si të them, mjaft të suksesshëm në baza ekonomike, nuk diskutohet. Bravo. Por si komunitet të organizuar, do të thosha vështirë që gjithë një komunitet që është maj për organizuar dhe maj për për mëtër. Komunitetin tur ka artu, ka vitit, ka fillat vitit në Australi, ka vitit 70 dikur. Dere atëherë Australia kishte një program më të rionë tur për shkak të luftës të 1918, më që në kale, dhe
Komuniteti turk ka disa shkolla turke në Melbourne, sidomos vetëm në Melbourne ka mund të ketë rreth 5-6 shkolla, mos më tepër, që ka rreth 1000 deri në 2000 nxënës edhe më tepër. Nga fillore deri në vitin e 12, shkolla turke në Australi. Kurse në shqiptarët, megjithëse shteti australian jo që nuk i pengon, se di që kjo është një temë e madhe në mes shqiptarëve, patriot në thojza se Turqia nuk i paska lejuar shqiptarët më sënë gjonë Shqipe, nuk shofin valjemi neve si atje në Turqi, por dhe si shtetë, si popull që ata të mësojnë, të kenë kushte të mësojnë gjonë Shqipe, por e ka fajnë Erdogani e kushtë tjetër. Në Australi kemi shkolla në Shqipe, ku një plaçkitës apo një aventuriste, përse aventuriste, shfrytëzon rastin, shkolla që regjistrohet në shkollën e gjuhëve të ndryshme, i grumbullon, i grumbullon një 5-6 fëmijë, 7 fëmijë, edhe hap një klasë atje, ditën e shtunë, as që mëson diçka si dira, që është e kualifikuar për mësim, për mësimdhënie, është një, shpesh ndodh një katunare ignorante, që nuk di as të flasë shqip, edhe gjojmë së në shqip atë fëmijë atje, edhe kur vjen fjalë të njerë, ka shkolla shqip, në vëzhe, po, ka si jo, kemi këtu, kemi atje, po, këtu ke shkolla, këta janë vetëm vendet që të izanura për dikën të marrin një 5 leke dhe ka vetëm kaq, ose të thamë 5 dolar, ose 100 dolar, nuk vetëm kaq, nuk kemi organizim absolut që meriton respekt. Kemi deklarat, kemi njerë që shpallin shoqata e këto, po këto krijon shoqata vetëm e vetëm për t'i konvertuar në prona private personale dhe për të rarë gjoksin, por beshtin që të krasome me komunitet tjera, komunitet turk është në fakt një shembull, po ka dhe shembull tjera pasën. Inderuar mik, gjithashtu me sa kam djeni, ndër bisedat që kemi zhvilluar bashkë dhe sa kam kërkuar, ju gjithashtu bëni edhe kërkimet të ndryshme mbi rënje shqiptare, bëni aktivitetet të ndryshme, e di që keni pas edhe një lidi me një gazet, keni nëzirë një gazet me sa di në Australi, dhe a mund të aflisi pak për atë? Po, në fakt, ndërruar këtu kishim fatin gjatë viteve të 2000-ta të kemi bashkëtarin tonë, QAM, zotë Narben Kondi, cili në fakt është një botu si qeshtjes QAM-e, është pronari i shtëpisë botu se QAM-ria në Shqipëri, ka shkruar shumë libra për QAM-rin, e di që në Turqi kemi shumë QAM, dhe gjatë kohës që ishte në Australi, duhet kuptuar këtu e ndërruar me moza që në Australi nuk kanë ardhur intelektual, njerëz me edukat të lartë, kanë ardhur njerëz me prerë fshatare, që ka qënë thjesht imigrant ekonomik. Dhe kjo i kato pasot e vetë këtu duhet panuar. Pastaj nga shteti jam nuk i pas asë një farë për kraje, ndryshe nga vim neve nga shumisa më heret nga ishtë trojtë Jugoslave, nga Macedonia, më prekuvinin shqiptarë, pres pa manastiri dhe pas të kështu meral, pas të e përhapet një pjesë e shqiptarëve të fjede që kështë nartë para komunizmit, disa që kështë nikur gjatë komunizmit, një në mëni vogël, por të nuk ishte intelektual, të nuk ishte publicist, të nuk ishte gazetar, të nuk ishte njërës të ati nivelli, pra ndaj i madhi që në eliminua në fakt në vitin të 10, i madhi profesor Qulli, kur unë e studioj historinit të buri, këti intelektuali, këti patriotit madhë, që ka qenë në faktet e fare frisi Gjorgjë Bajgjit Don Terezës, unë nuk më ta përshkruj me fjalë, dëshprimin, vojtjen, dhe beteja që ka pasaj, duka apur radio në gjurës Shqipe, në mëburë të Australis, aktivitetet tjera, një profesor që ka forë të gjurë, një profesor i dashur, respektuar, i barë komunitetet, jo vetëm shqiptarëve. Dhe shqiptarët, ndryshe nga komunitetet tjera, nuk i shenë gazet,
edhe janë bërë një muric iniciativ që të hapin gazetën, por normal që ju e dini vetë, jeni person publik tani më, dhe kur bën diçka të mirë për shqiptarët, i ke shumë luftar që luftojnë kundra teje. Dhe normal që këtu shpion të Udbës, të cilët dihen shumë mirë kush janë, dhe argatet e tyre që kanë të shumë, i blejnë, i korruptojnë, i santajojnë dhe e luftojnë gjithë të tjilë. Dhe pas taj të dhe përkrau në Arbenjë dhe përkrava mjaft, që në bashkëpunim të mirë, që një bukur. Dhe është me rëndësi që këtu është botuar një gazetë shqipe dhe është në arkivet e shtetit, çdo kopje ka këtu shteti me të në histori. Dhe kjo është një gjë bukur. Pas taj kemi pas aktivitet të tjera, kemi kam qatë e minusi grupit kulturë artistik të një grupe fëmi që një kohë rëdhën rreth 80-90 fëmi që valzoj një shqip, këndoj një shqip, ishtë një gjë bukur. Por normal që edhe këta luftojnë shpionët e Udbës, argatë e Udbës, dhe pra ta bashkëtarët tanë që mendojnë se gjëra ndodhin rastësisht, kjo nuk është e vërtet. Është një element që janë tepër gjeloz dhe luftrojnë shqiptarizmin jashtë nga gjelozia e nga kjo, por duha të thëmë si në trojët tona, duke filluar nga Tiranë, dhe në Prishtinë e kudo Shkupe dhe në Australi, shërbimet e uja anti-shqiptare janë duke luftuar, janë ullur kam kryqë në çdo sofrë kur vitë gjua Shqipe dhe ka tendenca për të zgjuar këtë shqiptari, për të koordinuar këtë shqiptari si duhet, ata përstojnë në atë ditë edhe bëjnë këta me përkrajt të argatve shqipfoles. Ta keq. Me të rohë që i vëmëndjen ajo që theksuat për gazetën shqiptare që keni nëzirë në Australi dhe theksuat që shteti australian, pra këtë gazetë e ka mbajtur në arkiva, thatë, apo jo? Më të rogjë më mëndjen pëse se ne kërkojmë në Shqipëri një certifikat lindje të viteve të shkuarë të 20-50-ës edhe thonë që nga luftë është duke nuk gjenë do të një certifikat, ndërsa Australia qoftë edhe një gazetë shqiptare të mbaj në arkiva, kjo do të thotë që me sa diplomaci, me sa politike dhe me sa horizont të zgjeruar ushtrojnë udhëheqjen e shtetit dhe politikën e tyre shtete që ecën përpara, pra se kjo është një ecje përpara për mendimin tim të regjistrosh në arkiva qoftë edhe një gazetë. E nderuar Mimoza, unë kohët e fundit, por një këtë gjatë, të ta fillo këtu që dhe gjusit dhe vëzhgusit të kuptojnë. Vitin 89, shqiptarët në Australi blem një qendër ku unë ishe një edhe jam një nga antarë të menus dhe aktivistët asaj kohë. Iniciatorët kryesor blem një pronë shqiptare që ndërtojmë një qendër shqiptare për shqiptare, një qendër kulturore. Pa hy shumë një detajet e olësishme këtu, prona u ble për rreth 415 dolarë. U pagua e nderuar Mimoz me parën dorë, duke i shkuar shqiptare dhe në derë, edhe unë personalisht. Shqiptare dhe fundorë me gjepë e blenë, e pagun për pronë, pagun pa morë asë një cent këtë kredin nga banka. Nga viti 89, që e bëmë mëse 30 vjetë anima, pranë të festanës dhe tol një ndagje e tonë, me gati mëse 30.000 banorë që ka hotele, shkolla edhe universitete. Qmimi dhe vlerë kësa toke tash është në disa djetra ose në falë në disa qindra milion dolarë. Hajdutët kriminët pa më shqeshëm, në mënyrë sekret, pa djenin, pa provimin, pa uzdjetë nga askush, pa autoritet, pa konsensus, ka njërë në lashvereshëm në disa politikanë të korporat Australisë, të cilët gati e kanë pushu karjerë të politike lanë të mirë, sepse kom ekspozuar gjithë, dhe është një jetim, janë duke në procesi parabërgimit, por ishe duke jetu disa qeshtje, disa artiku, disa informacione në librarine shtetit të Viktorisë, nuk vjetër neve, dhe rrasisht pyta dhe është një gjëtë është pasi keni ka shumë informacione, thash më duke kjo, për thash, parëzër, thash, misha i vëvuar me botimin një gazete shqip, thash, falë keni, thash, djeni ju, thash, si institucion, për këtë gazetë. Tha, nuk e di, thasi, që është gazetë, thash, gazetë që është Skanderbeg.
Me një pofa e kemi në arkiva. E nëse pofa kopjet reale, i mbajmë nga qytet rreth 100 km në perëndin të Melbourne-it, qytet Ballarat. Kopjet reale kemi atje, por tha mund të sjellim këtu nëse e doni. Kur do vinë të shihni, thash mund vinë të shtunën. Kështu që ishte gjithë shtunën, bashkë për dje me konektushme. Dhe në kuti krejt gazetet, çdo kopje aty, gazetet shqiptare, e arkivuar numër pas numëri, që unë nuk asë nuk e di, ata e din që ekziston, po kjo është shteti, kjo është ai shteti real, serios, dhe këto batakçinë të tanë që e qujnë vetë në ministra, e kryeministra, e burra shteti. Dhe jo e të mbajtja gazetës, por edhe informacionet tjera dhe histori tjera dhe këtë bulurë shumë shka aty. Por zërë Mimosa, kulturën që më kanë tregu këta njerëz, bashkëpunimin e tyre, qenjen njerëzore të qenës njeri, e kanë ngritur në nivelin më të lartë të mundshëm, që i e krenat të thuash që i australian, i e njeri dhe jeton në këtë shtetë. Kjo është ajo që më bën të luftoj, që popullin tim të asil në këtë nivel. Të tregova para një bisedë, vetëm para rreth disa muajsh për shkak të kësaj pandemisë COVID-19. Disa të ashtu qëtur bashkëtetarët tonë në një lagje të Melbourne-it, ku jetojnë shumë shqiptarë, janë ngritur dhe bëjnë protesta, dhe rrien në shtyrë me policinë, arestohen dhe janë në lajme çdo ditë e natë. Dhe unë bërë një koment në Facebook-un tim, thash, po, a njëz, a jeni një njëz normal, a jeni ju ato që ta zgjedhin çështën bar botërore, a nuk është turp, nuk vjen turp. Dhe këta armiqët e mi që janë të pakt, por i thonë një shprehje në anglisht që thotë rent a crowd, marrin në që njëzme qira që nuk njëzme fare dhe pas taj sulmojnë në Facebook e do të vraspe dhe pojnë këtë dhe pojnë matë e të gjitha këto. Kështu që po jenë 3-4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 -
mund të jetë shumë më mirë. Ne mund të jemi shumë të, më të organizuar, dhe nëse duam që të avancëm që ishte komtare, dojmë mos të mendojmë ndryshe dhe dojmë mos të veprojmë ndryshe gjithashtu. Po, pa tjetër, ne shqiptarë që kanë kudo strehojmi, kërkojmë të jetojmë aty, të krijojmë jetën, derisa të marrim një copë letër, nuk lëm loj pa bë, pas ta e kishemi si zote shpis. Mund si se mund të temi që është mundion për largoni nga këto, e kemi këto. Dua të pyesë dhe për diçka tjetër, pas ta dua të di edhe aktivitetet që bën atje, që janë zhvilluar gjatë këtyre viteve në qendër kulturore, por pare se të shkoj atje, në një bisedë që kemi zhvilluar, juve gjithashtu bëni edhe kërkime që të gjeni diçka në për librari, në për arkiva, diçka mbi Shqipërinë dhe Shqiptare. Të ju ka rënd të gjeni ndonjë libër për Shqiptare që të ka të rrequr vëmendja? Jo të ndrejt, digjo, ka, në fakt kam jaf informacione, por gjithë qka që më bëni për shtypje që kur hynë në kërkime, gjenë informacione pa fund për figurat iminente të këtij komuniteti. Dhe këtë komunitet nuk ka pas figurë në aktive, më dhe më thonë se Sej Madhi Lukçuni, këtë ka qenë një profesor, një orator i pazavendësueshëm, dhe aty gjitha e shumë qka rreth kësaj figure gjitha e shtu e ndërruar, për eliminim e ti që unë përmendimi ti nuk ka qenë një dizajnim i planifikuar bukur nga shërbimet sekrete të Jugoslavis, ku ata ishtin shqiptarët në probleme, dhe pastaj akmerë mes njëri tjetrit. Po, kur i analizohet të gjitha këto, ndërruarë Mimoza, zbulohet nëse i ndjek ngjarjet ashtu si duhet, zbulon që si ka pas mundësi që në mes të vendburë në një proces gjithësor të eliminohet një figurë si i Madhi Lukçuni së bashku me disa bashkëtetarë tjerë, duke përfituar edhe një bashkëtetarin tonë, zotin Mehmet Zeneli. Në maj, me 22 maj të vitit 1980, vetëm
disa muaj se rreth një viti më fond në Gjermani ekzekutohen vëllezër Grevalla Kadrizeka, që asoj kësaj dite gjoja nuk dihet se kush e ka bërë këtë, prap një mister tjetër. Dhe kështu janë eliminuar figurat më vaje të kombit në përbot dhe për ta nuk është interesuar askush. Sa i përket gjërave tjera, të drejtë arkivat australiane janë mjaft të leta në aspektin informativ të qesë shqiptare. Me ato që fakti që shqiptari ka ardhë, i parë ka ardhë në Australi diku në 1885 më falë, i dyti pak në fillim të shekullit 20, por vetëm kaq, pastaj janë disa detajet e hinta, fare pak. Nuk ka në arkivet të australianë shumë të varfër në aspektin historik të për shqiptarët. Po, pra me sa shikojmë kemi një shumë të mirë të shqiptarëve që banojnë në Australi dhe shqiptarët e vjetër pra ato që janë para vajtjes tuaj. A e kanë bajtur gjuhën Shqipe dhe shqiptarët e ri që kanë të vitit e fundi që po vinë me të vërtet, a e mbajnë gjuhën Shqipe. Se unë këtu në Turqi po shikoj që shqiptarët e vjetër, që sot e 130 vjet, 150 vjet në Turqi, po e flasin gjuhën Shqipe edhe më mirë se sa unë. Ndërsa shqiptarët e ri, pjesa më e mirë mund të them, nuk e më po e mbajnë gjuhën Shqipe. Pra nuk po i pëlqen që ta flasin gjuhën Shqipe. Ndoshta është ajo ngjashmëria kulturore me Turqinë dhe Turqet që nuk ka shumë ndonjë edhe ajo ndikon, nuk e di. Por mimoza shqiptarët janë shqiptar kudo që janë. Edhe kur flas në anglisht, më beso që ato mendoj shqip. Ndoshta kemi të marrë. Kemi të marrë. Kemi të marrë. Kemi të marrë. Kemi të Por, dhe të në këta, më kujtohet kur unë kam marrë në Australi, ishte ajo pjesë e shqiptarëve që ishin antikomunist. Unë shpesh e thamë, unë kam takuar në Australi figura të këti komuniteti, që edhe në varrën e tyre ku ka vdekur, ata kanë shkuar me si hapur që nuk e kanë Shqipërinë ndonjëherë. Nuk ka fjalë që përshkruan dhimbjet e tyre që ata kanë pas për Shqipërinë, as sa ka dashur. Të them sinqerisht, mimoza, ne mendojmë që ka njerëz të çmendur, si ka mundësi që ka njerëz të janë të dashur në Shqipërinë? Ne ishim asaj kohë të rinj, ja? Dy kishim ardhur rrisa nga trojet tona, nuk ishte një nostalgji për vetmin tonë, kupton? Por kur njeriu pasaj në një moshë tjetër, e kupton më mirë, kështu që më kujtohen disa njerëz, për shembull xhamia e parë që ftetuar në qytetin e Melbourne-it, është xhamia shqiptare. Një shqiptar ata që kanë ndërtuar xhamin e parë. Fare nga fillimi ka qenë xhamia shqiptare e ndërtuar dikur në 1960. Duke ka filluar ta blen problemin në fillim të 1962, por gjamin e fillon të ndërton në 1969, kështu që asa ku nuk ka pasë shumë musliman në këtë vend, dhe kjo ka qenë paka shumë e qendre shqiptarëve këtu. Sa e përket gjuhës, ajo gjenerat, gati pëthuj se nuk ndirë më pjesë e komunitet shqiptarë shumë pak, por është edhe një problem tjetër. Unë në një bisedë që kisha me miku tonë të përbashkët, Artur Bezajdin, cilin e përshëndes, më tregonte për një mikeshtë e ti me cilin kishte bërë intervist, e cila është mjeke dhe është specialiste për prostatitin, dhe kishte pyetur Arturi nëse ajo është përfshirë në komunitetin shqiptar të Australisë, dhe ishte përgjigjur që nuk ka fare lidhje me shqiptarët, sepse neve kemi të shtuar të krijojm ato institucionet që i thithin këta njerëz me dije të lartë, të jenë pjesë e këtij komuniteti. Ajo që do, si kur pashtë ishëm pak ma heret me pronën që kemi blerë para të dekadash, për të ndërtuar qendrën, është një
Një person kryesor këtu që është kanceri i komuniteti, ai i manipulon dhe përdorën njerëve rrugët Australisë, dhe kështu që i kryon të shëqata që jenë të dështuara, mos ketë një demokraci të vërtet, mos ketë një hapsirë të vërtet, njerëz me dije, njerëz të kualifikuar, njerëz të edukuar të jenë pjesë e këti komuniteti dhe të kontribojnë në aspektin profesional. Janë njerëz që në mungojnë neve, por kjo është një humbje e madhe për ne nderuar. Gjithmonë e kemi dhe e dëgjojmë edhe këtu në Turqi ndikimin e faktorit të jashtëm dhe më parë si thua që në moshë të re edhe jo kur vajtët mund të themi se si e kanë këta dhe dashuri, por unë mendoj ndryshe, mendoj që kanë qenë kushtet edhe situate asaj kohe që në moshë të re na detyruan në qëfar do që ishin në faktet e asaj kohe, që të largohemi dhe pa tjetër që në kohën e parë të gjithë e kemi pasur këtë ndjenjë. Unë të them sinqerisht, unë gjithmonë dhe kam thënë se nuk kam si ta fsheh, edhe unë kam larguar nga Shqipëria, të them sinqerisht, që nuk kam dashur që të flasë më gjuhën Shqipa. Pse? Nuk ka faj gjuha, nuk ka faj shteti, nuk kanë faj malet e bukura, as fushat e bukura me lule, as detet e bukura me ujë prot plot me krip, as natyra, as populli. Por ishin në faktet dhe ishin në ngjarjet e rënda të asaj kohë që kaluam që na bën që ta urrejmë, sepse ishte ajo kohë që na detyroi të largohemi, të marrim rrugët e botës, të shkojmë diku të kërkojmë një copë bukë për të jetuar, për të mbijetuar, për të shpëtuar jetën, sidomos flas vitet 97 në Shqipëri kur nuk mund të besonim dot as kushëririt, as vllajt, as komshiut dhe as njeriu, sepse Shqipëria ka kaluar një kohë shumë të rëndë në atë kohë, që mund të cilësohet, unë e cilësoj si luftë civile, sepse po luftonin njëri tjetrin, s'po na luftonte as greku as serbi. Kështu që nga kohët e vështira të 97-s, unë për shembull kam thënë kurrë nuk do të flas më edhe as fëmijëve mi do të jam së shiva. Më fal nëse pa dështim se ata kanë fol gjithmonë shqip, patjetër që me kalimin e kohës kur njeriu gjen vetveten edhe vazhdon të bësh një jetë normale, patjetër që kjo dhimbje e përkohshme kalon dhe e ndjen mungesën dhe e ndjen të dobishme të bësh diçka. Por faktorët i jashtëm edhe me shoqata kemi edhe ne këtu, për shembull është të vështirë që shoqata të bashkëpunojnë ose të mblidhen në një çati të përbashkët që mund të jetë një federatë më e madhe. Por të them të drejtën, edhe unë për një kohë jam marr shumë. Jam marr, kam qenë në çdo aktivitet, kam bërë prezantimin e tyre, sidomos për kohën që kam bërë program në televizion. Të gjithë shoqatat ishin mbrapa mimoze sepse kërkonin një reklamim në televizion, në telefon, një mbrëmje, një organizim që e bëja më shumë dëshirë. Por kur mbaron interesi, të gjithë tërhiqen edhe ngrenë hundër përpjet. Kështu që unë personalisht nuk i shoh të dobishme për shembull të jem një me një me shoqatat. Sepse luftojnë gjithë për një karrike, nuk thonë që kush është i Zoti që ta mbajë në këmbë këtë, të organizoj, të bëj aktivitete, të jetë në të mirë të kulturës, të mbledhë njerëzit, por kush tjetër në karrike që vlen shit xhaketën e kryetarit të shoqatës, edhe të shkojë të përshafoj karriket edhe të përshafoj ministrat. Po jam kryetar, jam kryetar. Unë jam kryetar. Për këto, po, jam kryetar. Kudo? Çfarë bën? Kryesori është çfarë bën? Kryesori është të bësh diçka. Po bëre diçka, edhe kur të vdesësh ajo ngelet mbrapa. Por kryetari nuk e kujton kush nëse nuk bën asgjë. Por janë njerëz që mundohen, një person që nuk bën asgjë në jetë gjithmonë kërkon të mburret. Unë kam të xhaketës, kjo karrija ime. Të mburret me diçka, sepse nuk mund të mburret me vetveten, pra nuk mund të shfaq diçka. Unë bëra kjo, kjo është imja. Si thua, ti lexojmë pak mesazhet se kemi rreth 26 mesazhe më tepër, nga miqtë. Lutem, me kënaqësi, s'ka problem fare. Ti lexojmë bashkë ose mund të lexoni juve? Se jo. Ti jam i sigurt që do jenë shumë miq tuaj brenda, edhe të mit patjetër, por të tuaj do jenë më shumë, besoj. Kë kemi Celal Atik, e kemi nga Turqia, pra përshëndetje. Mustafa Selmani, përshëndetje. Shaib Selimanoğlu, merhabalar, përshëndetje. Edhe në Turqisht dhe në Shqip. Përshëndetje Mustafa, Hanife Plaga Elezi, ma vetëm i ka marrë një faqe internet Hanife Plaga, për shaka, se mërzitet, ata e nërmërgim që arë të bëjë këto, është shumë e vështirë për plesh, që ato janë mbas fëmijëve të vetë, që Zoti ia bëf mirë se me të vërtet ka qenë një përkraj shumë e madhe për mu të kemë në nëntime gjithmonë pranë meje.
Orhan Adiler, selamlar. Sedat Güney, merhaba. Şeref verdin, iyi ki varsın. Astrid Rama, na Fransa, prşındetiye. Oktay Dikova, Oktay Cisa Stoşta, nja djallë Shqiptar, familja ti ka emigruar, babaj ti në moshë të rej në Turqi dhe nga Turqia në Gjermani, dhe përshëndesim Oktaj dhe të gjithë Shqiptarët në Gjermani, Qazim Alio, përshëndetje, Mërgim Salalari, Sedlari, përshëndetje, Asip Dëniri, edhe ju këtë, duke një këtë, Naim Sinani, përshëndetje, Shaban Shabani, Marjeta Mustafaj, Matlije, përshëndetje, përshëndetje të falë gjithëve Gjelalatit, Ali Hetemi, ndërruaj përshëndetje mirë se erdhët, Erdal Arkan është një miku im në Turk, banon në Gjermani dhe me të vërtetë, kur kemi ndonjë problem për dikë që ka ndëvoj për ndimeve, shfaqë ndonjë anons që kemi një të smurë, duhet të përkrajmë, është i pari që ndimon marë sa mundësi ka, nga ana ekonomike, edhe se është turk, ndihmon shqiptarët të cilët kanë nevojë për një vizitë, për një doktor, nga djersa e tij, Vangel Surillari, Kamber Demaj, Faretin Saç që kemi nga Foça, një shqiptar që kanë rreth 110-120 vjet këtu në Turqi, janë të dëbuarit të nishit. Erdal Erkan, merhaba, të shukur e dirim, bjera së gjithë si zbë basetje. Kamber Demaj, përshëndetje në Berlin. Leonard North Alp, përshëndetje. Agim Oboku, përshëndetje në përkrasi programeve të mija. Leonard North Alp, përshëndetje nga Londra, nga Londra përshëndetje dhe nga ne. Zarif Qulafi, përshëndetje. Halit Akëngjë vë Ukele, selam. Zarif Qulafi është në Northwest Industry me kom kushërim, e përshëndetje nga zemra. Po, Nusre Shkupi. Media Shari, përshëndetje, Tom Gjergji, Venusre Shabani, Sherafetin Togaj, përshëndetje, merhabalar, Ilir Merkaj, përshëndetje, Rüştü Vardar ta Belgika'da, Rüştü Vardar da aslında ekemi nga Shqiptarët e Maqedonis, kanë ardhur në Turqi dhe nga Turqia kanë vajtur në Belgjik dhe është në Belgjik. Basri Abdullah, Ferite Dusha i Peci, përshëndetje nga Italia, Po shikojmë që kemi përshëndetje nga shqiptarët, po shqiptarët kudo në botë. Pra nga Italia, nga Gjermania, nga Anglia, nga Australia, nga Amerika, nga Turqia, kudo ka shqiptarë. Kemi pushtuar botën. Bajram Top. Respekt për të gjithë mirë. Bajram Top është nga shqiptarët që banojnë në Bafra në det të zi, në Bafra të Samsunut, është me të vërtetë një patriot shqiptar, është kanë më se 110 vjet në Turqi dhe ja është një fshat që të gjithë flasin gjuhën shqipe. Feride Dushaj, Peçi, Ziki Akoç, Merabalar, Citi Citi, Bajram Vatansever, përsëri Bajram Vatansever është nga shqiptarët e Manisës, edhe ato kanë më se 110-120 vjet, edhe me të vërtetë e mbajnë Shqipën shumë të pastër dhe e trashëgojnë gjithçka shqiptarçe. Hasip Musliu, përshëndetje, Gjevdet Limani, Esila Gërgullu, merhaba, përshëndetje, Besnik Vatosi, Nadis Aliu, Dritan Sinani, Marcel Neziri, Ali Hetemi, përshëndetje dhe për ju, Florim Saqipi, përshëndetje, Ramadan Trekalaci Maliki, po është një mik që ka edhe të afërmit e ti në Turqi, ka shumë vite që ka nardhur, por nuk kanë asë një lidhje, kështu që sonte në orën 21.00 me orën turke, pra mbas 2 orë, rreth mbas 3 orës, do t'jemi me atë në live dhe t'a bëjmë në Shqip në Turqishtë një biset dhe një anons që të kërkojmë të afërmit e ti. Fati Aksoj, selamlar, Nuria Ameti Dragusha, përshëndetje në Kosovë, e shëqyrë një përshëndetje nga Kosovë, se gjithë shqiptarë nga gjithë bota, të dali nga Shqipëria. Irfan Gjener, selamlar, Nusret Jupoli, jam Ilire, përshëndetje, një faqe shumë e bukrë, në një profil fantastik e kësaj vajze me qereshën shqiptare. Merve Tema është nusja djali tim, vinim gjelinim, Ada Inaj, Arnavut Kadir Gëzal, Arnavut Kadir Gëzal është një djali shqiptar që më të vërtet e fletë shumë bukur gjuhën shqipe dhe e ka mësuar me fuqin e ti. Hasip Mosio ju lumë të dhe përshëndesim misafiri nga Australia. Enver Elifi, Altı Kardeş, selamlar, Sami Koliçi, Mehmet Breznica, Nusret Blaca, Yusuf Can, Gzime Balla, Hilmi Uçeke, Haydari, Besim Makolli, Ali Paşay, Evren Kaya, Adana, da e kemi pasë mbrëm me Evrenin, dhe sekretari Shëqatës Shqiptare në Adana, një djallë patriot, Fadil Haliti, Hilmi Uçeka, Haydari, përshëndetje dhe për juve, ju përshëndetje Evren,
Pra Bahar Hoxha, Eklodi Cala, Malo Çami, Nita Amina, përshëndesi, Arnold Murati, Haki Balaj, Nejat Shkreli, Jeni Bajrak, përshëndetje, përshëndetje Ali Etemi, kemi për ju me moza dhe për mikun, Tim Asif Demiri, mund të thoni diçka Ali Etemit? Ali Etemi është një miku i mrekullueshëm, jeton në Danimark, është nga Kosova, është intelektual, një i emancipuar dhe shumë patriot. Dhe bëm shaka edhe me Alietem, por me Varti Maksud e Temin, dhe të me qërë profesor, kështë që lartë në fakt një profesori, por për shkak se vi nga qytetja të vetë të manastirit, më quen në mënyrë kështu humoristike profesor dhe i falenderoj për titullin e dhënë kështu në mënyrë humoristike. Falenderoj të qitë veçusi që na përcjelli e ndërruar, sidomos edhe një mikesha ime, mikeshën falë Kushlira, imi nga fshati imi Lindjes, nga ostreci i manastirit, Gzime Balla, dhe gjava që edhe ajo na përcjell. Me Gzime nuk ishim dëgjuar dhe nuk ishim parë gati 50 vjetë. Dhe me anë të Facebookut, më gjeti, me dërgoj një ftesë për të qenë miqë, edhe unë i shua dhe është për t'i kumë një mu, edhe u më se në të tepër dhe kemi një komunikuar disa herë, dhe është ajo shpreja, e ndërëm i mozët që gjakë nuk bëhet hu i kur dhe jemi të shpërdar në barë botën, por prapë jemi të që jemi, jemi shqiptarë, bidë gjitha, dhe ku jemi familje, pas ta jo është edhe diçka edhe më veçantë dhe s'mund të arrojmë një tjetër asë njëherë. Por këto e bëjnë rrjetet sociale, mediumet të shumë do tash që na lidhë me njëri tjetërin, dhe të gjitha tyre që kanë luftuar me dekada e me sheku që na coptojnë, të na izolojnë, me sisteme komuniste, me të tjera, si duke të kanë betenit tyre të humbur, se i madhi Zotë për nënë për neve e ndërruar me moza, dhe në duke se kjo shqiptari është në rrugën e duhur, dhe ata që punojnë kundra interesit të në komtar, ata të pakojnë qëmi më të shtrejnë, si në këtë botë për në botën tjetër, pra ata nuk ka falje. Mund të them që me vërtet ne kemi një gjak fisnik. Unë këto po e shoh çdo ditë më tepër tek intervista që bëj me rinin shqiptare, siç e kam bërë me këto dy djemtë të kabuletit të kohë të fundit që keni parë, dhe akoma do kemi përsëri të rinj shqiptarë këtu si vajza dhe dia me aktivitetin e dek të ndryshme. Për shembull, para dy ditësh kisha intervistën me Boza Gjion Melion, që në moshën 14 vjeç ka vajtur në Kosovë dhe në Shqipëri për të kërkuar rënjet e tij. Pra, është gjaku jonë që sa do që mund të kemi disa njerës të cilët duftojnë për interesat e tyre dhe për interesat e tyre mund të prishin gjithka që është për bashkët, por nuk mund të prishin, mund të cënojnë pak për një farë kohë, për me kalimin e kohës në i gjenë vetë vetën. Më bëri për shtypje një thënje një miku tim dje, tek sa kisha një bised me të, dhe më tha që me të vërtet më duke diçka shumë interesante edhe diçka e huaj për mua, tha. Por shikoj që ti, po mundohesh të gjejsh sa më tepër rënë shqiptare, të nxjerrësh historitë e tyre, të shfaqësh profesionit e tyre, kulturën dhe gjithçka, pra sikur don ti bashkosh të gjithë shqiptarët në të gjithë botën, ti mbledhësh të jenë në një vend të përbashkët. Pra është një ndjenjë shumë e thellë që tek shumë miqtë të mi, pra turk, nuk po e shikoj këtë atë dashuri. Edhe unë me sa i një turqi që në më të vërtetë kam shumë miq, unë e thash këtë për të qenë pa tjetër edhe respekt lot nga gjitha anët, po edhe realiste. Ne jemi një popull, i vetmi popull, mund të them në botë, Shqipëria është i vetmi shtet që është e kufizuar me vetë vetën e saj. Shqiptari është i vetmi popull që është i kufizuar, pra ka komshi vetë vetën e ti, se në mesë është Shqipëria, në një anë kemi Maqedoni ku është Shqiptarit, në anë tjetër Kosovë ku janë Shqiptarit, në anë tjetër kemi Greqinë e sotme, pra Trojet e Qamëris, që i kufizuar me vetë vetën tonë.
Dhe jemi vetëmi popull që jemi detyruar të largohemi nga praflasmë, sidomos për shqiptarët e Maqedonisë, të Çamërisë dhe të Kosovës, të cilët janë detyruar me dhunë të largohen nga vendi tyre dhe patjetër që ata e mbajnë dhe dashurinë. Ne kemi qenë të detyruar nga mos qeverisja, nga mos shteti i viteve 97, që të shkojmë në botë, të kërkojmë një copë bukë, të kërkojmë që të mbijetojmë dhe e kemi ndier, e ndiejmë sidoqoftë, sado që mund të kemi në mesin tonë disa grim, por në përgjithësi, sa do që vitet kalojnë shqiptari e tërhej gjak. Më bëri për shtypin nëse keni ndjekur intervistën me Gjonin, që për 600 vjet nuk e ka ditë se kush janë, edhe thot që shikoje italianët, po nuk i ndjeja në zemër. Pa tjetër që mund të ngjajmë me diçka, po më duke vetja dikush tjetër, se ndjeja vetëm të plot. Kam kaluar gjithë jetën në Angli, nuk kam ndjerë vetëm anglisht, soja duhet jem diçka tjetër. Dhe kur kam parë shqiptarët në 99, që s'kisha asnjë dieni tha për shqiptarët dhe për arbëreshët, kur i kam parë në televizion, sidomos në 99-s, zemra më bëni tak, më drejt. Edhe thash, pse ndjeva këto për këto njerëz? Këto janë si unë. Gjeta vetveten, pa e ditë se kush janë dhe vazhdova kërkimin dhe para 5 vitesh duke bërë edhe DNA-në testin që ma dërgoi të gjitha të hartën. E mësoj që janë shqiptar, pra ne jemi shqiptarët, këto janë shqiptarët, sa do mund të kemi në mesin tonë të mirë, të këshi, të dobishëm, të dëmshëm, si në çdo shtetë, se kemi 5 gishta nuk janë normal, por pa tjetër që kemi, po a i keshi duket shpejt, a i mirë i duket me zorë. Mimoza, këtë sqarim që dhatë jua, është më mirë dokumentuar nga vepra e një figure Albrecht në Amerikë, ish kongresisti Albrecht në Kongresin Amerikan, dhe Joseph Diogardi. Para arët e ti janë Albrecht, pra supozohet se ata janë të shpërgur para 6 vitesh. Ta shqistë të një më të rrasë më shnuk e din, sepse 4 dhanët në ndryshme. Ky vetëm të jatën e ka shqiptar, ose Albrecht, shqiptarët vjetër, të asaj kohë, kurse e më është italiane. Kjo që ka dhënë që është shqiptar fare. Si kongresist, e kontaktojnë rastësisht të shqiptar, tjatën e ti, pasi kanë komunikuar pak shqip, edhe kjo i njëfton se djallën e ka kongresist, edhe këta i ofrojnë qeshtjen e Kosovës, nëse mund të gëzën e kongresin në Amerikan për qeshtjen e Kosovës, dhe kjo pasi bisedon me tjatë, dhe të shkom lidhe me këto, pa tha, ne jemi shqiptar, ne jemi Albrecht. Edhe këtu pastaj zbulojnë rënjët e veta. Unë sot e kësaj dite e konsideroj figurën e Joseph Diogardit figurën më të madhe kombiton. Mos ishte pa betejën, pa luftën e pa imagjinueshme të zotit Diogardi që ka bën Amerikë me Kongresin Amerikan, Senatin Amerikan, dhe parbën në shteti presidentin ndryshëm duke e avancuar çështjen shqiptare atje, pas sidomos atë Kosovës. Bombardimet e NATO-s drejtë Serbisë nuk erdhen rastësisht. Kjo ishte një punë e madhe që njerë bresht apo gjithë këtë punë, ose që Mimoza e lezi në Turqi që grumbullon shqiptarët u jep të drejtën që ato pak të shprehen, ato pak të njohen, të njihen nga vëllezër më të tyre për botë. Kjo është një vepër shumë e madhe, por kemi raste pa fund të këtij niveli, që nuk dhjetë për ta. Ju ceket pak ma herët rastin e luftës në Shqipëri, mos të qujmë luftë civile në 97. Si ka mundësi që mos dhjetë në fakt, që ka ndodhja ty, kush organizoj, kush në prapasaj? Institucione shqiptare, zonja Mimoza, unë kërkova një gazetë, e disa artikuj tjerë që më nësive në fakt, unë vetëm thjeshtë bërë një për gazetë shqiptare në Australi, e ato e këshinë këtë arkivën. Si ka mundësit bëhet një betej, një luft në mesë të Tiranës, dhe shtetë nuk dhja zgja. Mimoza, më falni. Kush që veris të Beogradi, apo Atina, apo Tirana? Kush që veris? Si ka mundësi? Për që ka pakur këtë politikanë? Kuj i shërben këta? Sigurisht që shqiptarve? Më falni, se unë emocionem të eber, por nuk ka mënyrë tjetër se si të shprejesh. Një organizim që nuk mund të ndodhë brënda një dite, brënda një jave, që të boshatisën të gjitha depot e arsenalit të luftës dhe të bijë, gjithë shka në dorë të rebelve, mund të themu se ato që rëmbejnë pushkët dhe rëmbejnë gjithë shka materialit ushtarake, edhe
kudo. Po, kush organizoj këtë? Kush organizoj? Kush da përgjigje? Kush u akuzu, kush dënua, kush u arrestua? As kush. Lutem. As kush. Ai që bë, pasoj ishte populli duke u marrë fëmijët e vegjël, duke u prerë, duke u heqër veshka, duke u heqër përbrëncat edhe duke shitur me lek. Ato që e paguajtin ishte familje duke humbur fëmijët e tyre, vajzat e tyre 13-14 vjeçare që grupet shqiptare i morën dhe i shitin në rrugë si prostitutave vajzat shqiptare. Pra ajo që na detyroi që të ikim edhe ne nga Shqipëria, që mos humbim un ika që mos humb fëmijët e mi, se kisha të vegjël, se kisha frikë se dikush më merrte, kisha frikë se dikush mund të merrte mua. Edhe teksa erdha këtu, nuk kam qenë qetë sepse kisha shumë kushëritë e mi, kisha shoqërinë time, kisha ato të cilët i doja, i respektoja, edhe i lutja e janë këtu në Turqi se këtu nuk pas ka asgjë të keqe, mase nuk është në nuk kisha kur i thon një ekonomi kush e di çfarë, sepse kam jetuar në kushte të vështira në fillim se kisha as turqishtar, por të pak në isha e sigurt. Le të mos ja mbyllja derën, po as kur s'më putrakiste në derë. Isha e qetë për jetesë, pra njeriu atë kërkon, të marrë pak frymë dhe të mbyllë sytë të flejë qetë. Por shpresoj që ndërmjet këtyre rrjeteve sociale edhe materialeve të ndryshme që po marrin nga shqiptarët kudo në botë, të paktën të nxjerrim sa më tepër emra, të kemi sa më tepër rini që të kërkojnë, të studiojnë, të konkluzojnë dhe të bëjnë një emër, se më bëri përshtypje biseda që kisha me një profesor në Universitetin e Stambollit në Yıldız Teknik dhe më bëri një pyetje që kishte të drejtë. Patjetër, fa 500 vjet kishte Osmanli ku keni udhëhequr ju shqiptarët se jeni futur para nesh në Osmanli, se derisa Stambolli pra është futur në udhëheqjen e Osmanlive në vitet 1500, ju vini futur në vitet 1300. E keni pranuar, ose sidoqoftë, jeni futur. E keni pranuar, dikush ka pranuar me qef, principatet e kanë pranuar, dikush tjetër e ka shitur, dikush tjetër ka bërë lojnë për intereset e veta, dikush tjetër nga frika, por unë jam nga Anadoli, edhe pjesa ima Anadolit është futur shumë brapa jush. Dakor, gjithë të janë bërë, gjithë shka është bërë. Gjuhën, Shqipe, nuk është shkruajtur, nuk është shkruajtur. Dhe më theksoj këta, edhe gjuha Gjermane dheri në vitet 1850 nuk ka qenë një gjuhë shkrimi pra arkivore, por në bas vitet 1850, për një kohë shumë të shkurtër, Gjermania zori shumë emra. Juve nga 120 vjetë, nga 110 vjetë që jeni shtetë, që jeni bërë shtetë para Turqisë, Turqia është bërë 123, qëfar për bëni? Po shkoni akoma, ai më ka lënë, Turqia ka qenë një gjendë shumë të keqe se sa Shqipëria mbas luftës së parë botërore. Vërtet ka qenë një gjendë shumë të keqe, nga ana ekonomike, nga të gjitha e shkatruar. Ju dhe thasot çfarë po bëni, pse nuk po nxjerrni një dietar, pse nuk prodhon diçka Shqipëria, pse një emër shqiptar sot nuk po lexon në botë që të themi kjo është shkencëtare shqiptar, siç po e ka nxjerrë Gjermania mbas viteve 1850. Pra, duhet, unë ndjehem krenare kur dëgjoj këtu në Turqi që studentët që mbarojnë shkollën dalin të parë të universitetit edhe thonë që kjo është shqiptari dhe shpresoj që të kemi emra sa më tepër emra të rinj që duke studiuar dhe duke parë të kaluarën, pasoja që kemi pasur, të nxjerrim një mësim, të bëjmë kërkime sa më të shumta. Edhe të pak të në rinia të hecë për pare, se koha jo, mbas tani mos është 50 vjeqë nuk është pa mundur që të hecë, po të pak në rinia të hecë për pare, të bëjt i shka, edhe të kemi emra tonë që mos të themi, po, kjo ka qenë një general, por kjo e ka pas, ka qenë italis, po e ka pas originën shqiptare. Kjo filozofi, pa tjetë që oso quet grek, po ka pas originën shqiptare, kur nuk e jasë një dokument. Sot në zjerë dikësh që të themi kjo është shqiptar, ju më origin, ju kjo ka origin, kjo është shqiptar, kjo në intereson, kjo është shqiptar, ju ka originën. Sot e pare 500 vjetëve, nuk e asë një dokument, asë një gjë, po bëjmë kërkimet. Pra, në duhet sot qëfar përbëjmë, sot të hecim për para, sot të hedhim hapa, duke parë, o, kjo pas të qënë nga bim, në këtë në mënyri kemi besuar kësaj dhe nga ka bërë një loj, duke në zjerë mësime nga e shkuara, duhet të hecim për para, edhe të shikojmë se si të përparojmë. Pra, duhet të përdorim pak edhe politikën, se ne shkojmë deri diku, edhe gjithmonë ngelim në vendin e dytë ose të tretë kudo në botë, pse nuk dim të përdorim basi politikim edhe jemi shumë agresiv, besoj. Se është një fjalë, më falë për shprehjen, se edhe gomari është i drejtë, për gjithmonë hanë dru. Pra, përse duhet hajmë gjithmonë dru? Përse mos dohemi? Mendoj, në rrë se këtë gjithë që e thua ti,
e sqaron më së bukur gjendjet në trojet tona, sidomos në Maqedoni. Ne kemi këtu një rast aq absurd ku pala shqiptare si pala autoktone e këtij vendi, e këtij trojeve, është pozicionuar në një pozicion absurd ku e ka gritur palën tjetër, palën slavë maqedone, e cilë nuk ka pikën e identitetit. Dhe unë kam shumë miq nga ata, nuk do të takë merë me to se të krijojë ndonjë konflikt, absolutisht jo. Mirë po, këta janë një popull që nuk kanë emër, e kanë emër e ty të kontestuar, absolutisht. Nuk kanë gjuhë të tyre, gjuhë Shqipë është gjuhë autoktone dhe është gjuhë unike, që nuk i përgjera si gjuhë tjetër. Gjuhë atyre është dialekt bulgar absolutisht, nuk diskutohet, po është nuk do t'i zgjedh problemet e tyre unë. Ato nuk kanë flamur, ato nuk kanë askish, nuk kanë një fjalë as histori, nuk kanë as pikën e identitetit. Dhe ata shkruan libra se Skënderbeu që nga i tyre ka shkruti një libra, një farë Petar Popov, apo të shkruti shka, që Skënderbeu pas ka qenë Makedon, një biri Jovanit, dhe e më vërtet pas ka Gjorgji Kastriot e kudiun. Nën Tereza, që nga Makedone, dhe këtë proklamojnë, bile nuk e di më skrametu një macje dikur, se edhe qeni që është qeni deltari i lirë autokton shqiptar, që e ka pasemin deltari i lirë deri vitin 57, ta që kanë shpalur qeni Shaplaninski, qeni Malësharit, qeni Makedonis. Dhe shqiptarët e ndërmarë Mimoza janë pozicionuar në këtë pozicion aq inferior, e ka gritë këtë palën tjetër slave, që nuk ka pikën e identitetit, ama pikën e identitetit. E kanë bërë si e superiore, dhe shqiptarët e nërë në gjunjë, me politikën e tyre ignorante dhe totalisht të papërshtatshme, dhe kërkojnë lëmosh. I thonë palës Makedone, po ju nuk le avit dhe drejta. Këtyre nuk u thotë, ju nuk le avit dhe drejta. Këtyre u thotë, kjo është e vërteta. Ju e një këta, me ju po talët në barë bota, ne vlasin në gjuhën tuaj, ne nuk në përgoni ju, por në anë tjetë nuk pranëm që ju të talëni me ne, sepse neve imi këta. Ne imi autokton, ne imi këtu, ju i ata që shkupje, drotamin nga shkupje në Skopje, manastirin nga manastirin në Bitola, në manastirin Zorit Ligjin që nga viti 27, në manastirin nuk e pasën e juar të bje flamurit shqiptarë, ka qenë dalur me ligjë, në manastirin, po kjo është apartheid, kjo është spastrim etnik, kjo është gjenocid. Edhe pastaj, shqiptarë kërkojnë që dikush t'i ndreshin problemet të vetëm, pa këta, marrë një ministri, marrë një pozit në qeveri, ose do intender atje që i përzin duar në pisliqe, saj për të që shtonëtare në të ruar, nuk ka pika interesimit. Kemi në Shkup të Burgosur, të rasti i montuar i Kumanovës, të burgosur me të dënuar me mëse 700 vite burgim dhe apeloj të vëzërit të në Turqi me politikanët që kanë pranë apo që kanë të njofër apo të ngrejnë zërën edhe shtetit Turk, sepse shtetit pis shqiptarë asë që i dresë për të farë, me gjithë se kanë në kushtetut që kryeministri, shtetit i Shqipëris duhet të interesohet për çdo shqiptarë kuda që janë është. Këto asë që e hapin ngrejnë fare. E lanë një doktor, një intelektual, një figur të madhe të kombit dhe të skenës politike shqiptare dhe Makedonisë të nxjerrin sela e la të vrarë, të vdekur në parlamentin e Shkupit. Dhe një ministër, një kryeministër, qoftë i Kosovës apo i Shqipërisë, nuk e griti zërin për të nuk ka një fjalë. A kurse kriminelin Gruevski e nxjerrin e fshehin në për Shqipëri, dhe nxjerrin në Hungari, në për Maltëzi, që t'ja finansin politikë. A shqiptarin e në të tepër. Edhe nuk ka një fjallë. Edi Rama, kryeministri i dashur, që thotë se po është në minister, dhe është duke punuar për popullin shqiptar, nuk e që të vetën fjallë të tregojnë shqiptarin e ti, asë për Zerin Selen, rastën e ti, asë për të rastët të montuara pa fund, unë sot gjatë ditës në mëngjes, e dërruar kështë janë një bisetë gjatë me Zorin Valdete, Derala, Gjinali, mesa e ministrë të parë në qeverishme e Gjemalit me Mederalës, dhe ajo niset nga Tirana për në Shkup për një protest
Për të bërë politikë, rasat të mëntuara që bënë kështetit Macedonisë. Në me thënë, edhe nga një shtetë, nga një shtetë, nga një sistem, nga një popull që janë absolutisht në çdo kuptim të fjales artificial, pa pikën e rranjëve, pa pikën të Macedonisë, neve pozicionohemi në një pozicion aq inferior, dhe palin tjetër e bëjmë si autoktone, superiore, dhe kërkojmë në mosh nga ta. Unë nuk e di ku është logjika këtu, mikja ime, nuk kuptoj, diçka këtu nuk është në rregull. Ja, ajo unë nuk e di, unë kam mendimin tim me sa shikoj edhe studioj edhe të shqiptarët këtu, në përgjithësi besoj që kemi një të metë, ne nuk dim të jemi të bashkuar dhe të bashkëpunojmë. Kërkojmë gjithçka të jetë gati dhe të bëjë dikush diçka për ne, ta zgjidh dikush, edhe vetëm si i thonë, mundohemi të mendohemi vetëm të gjejmë të metat e tjerëve dhe të akuzojmë të tjerë. Ky na vrau, ky na preu, ky na boni, fal, çfarë po bëni ti kur ai tjetri të vreu, ai të vrau, ai të bëri? Çfarë po bëje ti, ku ishe ti? Po bashkëpunojmë diku tjetër. Ose ai nuk na la. Unë e kam më shumë edhe shqiptarët sot që më kanë akuzuar edhe shumë kur kam vazhduar këto programe që thonë sa le të paguan Turqia, ti don të shfaqesh Turqinë të mirë, shqiptarët në Turqi nuk kanë asnjë të drejtë, nuk flasin dot gjuhën shqipe, nuk kemi shkollë shqipe atje, po mashtron, je gënjeshtare, bla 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 bla. Çfarë them unë? Edhe unë qesh, sepse ajo që ne po na vret është vetë ignoranca që kemi në veten tonë. Është vetë veprimi me hamendje dhe pa logjik. Fjalën e fundit gjithmonë e themi të parën, nuk dim të kërkoj, nuk dim të studioj, nuk dim të nxjerrim diçka në dritë, edhe vetë pse shikojmë futen në rrjetet sociale në internet, çfarë shkruaj kjo është kështu, a kjo që ka kështu. Nuk ta pëlqen të shohim dikë që të ecë përpara dhe mundojmë të bëjmë llogarinë tjetrit e kemi shumë të lehtë. Oh, ai çfarë po bën ti? Po është në Australi, kush e di ka kaq lehtë, fton kaq lehtë e ka të gjithë i kanë llogaritë dhe e bëjnë llogarinë e tjetrit, e bëjnë analizën e tjetrit, po s'bëjnë dot analizën tonë. Pra e kemi edhe pak të metën e bashkëpunimit ose e kemi pak edhe atë të metën e logjikimit, kemi paragjykimin, hamendjen, gjithçka e dim, por as nuk e shikoj me sy, as nuk e dëgjojmë me vesh, as nuk jemi prezant, por e dim, po kjo është, e dim, e ke pa, jo, e ke dëgjuar, jo, e ke studuar, jo, ke qenë prezant, jo, ku e din, e kam hamendje. Jemi shumë të mençur. Në rrof mendja jonë ndritur e pjesës së madhe se gjithmonë na ka hedhur në gremin, edhe nëse nuk do të ndryshohet ky mentalitet, nëse nuk njerëzit nuk do të mundohen më tepër të bëjnë leximë dhe kërkime reale, unë bëj thirrje për shemb, kemi arkiva të mëdha në Turqi. Kur në arkivat e Turqisë kemi çdo qytet shqiptar, çdo rrugës shqiptare të viteve të shkuara, kemi çdo figurë shqiptare, çfarë pjesëmarrje ka pasur, çfarë aktiviteti ka bërë, është janë marrë shënime ditore dhe janë të gjitha. Asnjëri nuk interesohet të bëhet një kërkim për diçka. I them, doni të dini figura shqiptare, i keni të regjistruar nga ADNZ. Por i duam të gjitha gati, duam këtë edhe në qoftë se nuk arrin të bësh diçka për njëri, o më mashtrove. Të mashtrosh diçka, të thosh ti marrësh lek, të ti marrësh kohën, ti japësh një fjalë për diçka, edhe ti premtosh diçka, e duam, gjithë shka gati, e kemi. Ndëruar tani, këtu është ora 6:20 dhe ati është ora 2:20 e natës, ku juve do bas 3-4 orë dhe shkoni edhe në punë, ishe një bisedë shumë e knaqër, pa tjetër që biseda mund të zgjasë më orë të tëra me një personalitet si ju, nuk ka të nuk është kohë e mjaftueshme, por doja që një personalitet si ju ta bëja pak më të njohur për shqiptarët e Turqisë ndërmjet kësaj bisede. Kjo ishte një falënderim për ju, për aktivitetin tuaj, për punën tuaj, dhe ju falenderoj nga zemra që më kushtuat të të gjithë natë akoma jeni këtu përballë meje. Mimoza, unë në fakt aktivitetin tuaj këmë përcjellur për një kohë të gjatë, dhe i kam analizuar me kujdes, sepse unë, si që thashtë më herët, ka shumë njerëz që dalin brenda natës dhe pretendojnë të jenë aktivist dhe që e bëjnë punë për mirë, por bëjnë fakte të kundërtën. Më kujtohet një bisedë që kam pasur në një mediu me një figurë të artit të shqiptar, është një figurë e njohur, respektuar, nga Shkodra, pak rëndësi ka emri, se ndoshta nuk e vlen ta përmend më, por më kalon me këtë përshtypje. Më tha, i nderuar, tham diçka, tha, Shqipërinë, tha, e qeverisë Beogradit, tha, nga shpallja pavarësisë. Edhe njerë,
Unë këtu konstatoj që shqiptarët të analizojnë shumë me kujdes se çka po bëhet në interesin ton kombëtar, kush merr vendime, pse merr këto vendime, për ku vijnë. Nuk është e rastishme që kryetari Edwin Rama përqafon e puth Vučićin, Aleksandar Vučićin e Serbisë në Tiranë, kur shkon Albin Kurti ka vdekja, kur vjen Vjosa Osmani nuk e pret fare. Nuk ka trahtim më të madhe, nuk ka ofendim më të madh për komi shqiptarit deri për mund në Australi, që kryeministri i Shqipërisë, i cilë që vetë shqiptar, sillet në këtë mënyrë. Nuk interesohet as pak për gjendje kombëtare, por interesohet për të krijuar mini Schengenin. Çfarë do të thotë ky mini Schengen dhe çka paska impresuar kaq shumë ky mini Schengen, unë nuk e di. Po për një Schengen, a nuk është dhënë për një Schengen, nuk është dhënë edhe ulqini, nuk është dhënë edhe, më falë, nuk është dhënë edhe pjesët e malit të zi, për një Schengen në 26, për një vizë, nuk janë dhënë trojë shqiptare? Kjo është, prandaj, ndëruar, unë mendoj që neve në rrugën e duhur, mendoj që me mediumet e shumëta, ne po krijojmë, unë jam i lidhur me shumë aktivitete tjera, tam sinqerisht me shumë aktivistë më dhej, dhe neve jemi i kësa ideje, neve do të kryojmë një vapor të madhë, një anje gjithë komtare, nga barë bota, një anje që do të dërtojt gur pas guri nga dhe shqiptarët në mënyrë të hapur, të ditë të gjithë se që apo ndërtojt, por kjo dhe politike, të cilët na i kam sërët të tjertë, edhe këta që janë në pushtet vetëm mi shërpen atyre, dojmë mos të eliminohet njëherë për gjithmonë. Këtu nuk dhe i preshte mas pak dhe zitonë dhe mërë të nga Turqia, ku jemi pjesa maj mave kombit. Kështu që kësaj shqiptarie, i themi kështu që fatë ju në fakt është në duar tona dhe në duar të huja nuk dhe bimë kur dhe njëherë. Kështu që jemi të lidhë në barë botën, në mos të nuk të isha të prapëm shumë në këtë temë, por të them që bitë e bitë e asaj Shqipërie po punojnë, e asaj Shqiptarje të tamë, në përgjithësi po punojnë, duke mos i menduar asë si popullë asë njeri u keqë, por duke u interesuar për interesit tonë kombëtar. Qoftë ky ekonomik, politik, zhvillimor, infrastruktor, si të qoftë, ato të re kërkojnë zërin tërë, kërkojnë mundin tonë dhe kërkojnë veprën tonë të gjitha. Dhe ne dhe këtemi duke bërë nderuar. Edhe nëse dikush mendon se ka një sukses tua aty apo diçka, ne jemi duke kryer diçka shumë më të madhe, edhe kjo është duke bërë në mënyrë publike, në mënyrë transparente dhe në mënyrë shumë të organizuar, dhe neve nuk do të shmangmi asnjëherë, nuk do të lejmë të kriminal që ta krijojnë kauzën shqiptare si një pronë tyre private dhe personale. Ju falenderoj për kohën e dhënë dhe natën e mirë nga Melbourne. Faleminderit shumë, respekt për ju dhe faleminderit gjithashtu që na kushtuat kohë. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve në Australi. Faleminderit shumë, natën e mirë të vërtetë. Të kemi shumë djegës të tuaj që të ecin në rrugën tuaj sepse kemi nevojë. Gjithë të mira, të faleminderit. Faleminderit shumë, natën e mirë. Natën e mirë, mirupafshim. Pra, miqë, si që patë, kishim një lidhje të drejtë për drejtë në Australia, tani dua të bëj edhe përshëndetit e fundit që nuk i lexova që parë, me gjithë Kostas Manuka, Dashnor Sulolaraj, Besa Besa, Sadet Adi Ymeri, Mehmet Balla, Elona Rama, përshëndetje e dashur, Tina Shabi, Sadet e Berisha, Irfan Fasliu, Selatin Gjan, Vjolca Berisha Rudi, Vlora Gjemajli, Hida Saliu, ju faleminderit të gjithë për ndjekën tuaj, Maki Krasnishi, Egzona Marina, Gentian Çant Çeni, Hadije Zymeri, Zeqir Kadriu, përshëndetje profesor, faleminderit që jeni këto, Necki Bajrami Osmanaj, Shefkate Ajeti, faleminderit profesor, suksese dhe juve, Gentiana, faleminderit shumë, Shema Emini, Nasi Kaba, Njom Zakrasnici, Ganimete Curi, Viktor Jani, Shikry Bilek, Selam Shikry Bilek, Zoja Spatovsi, Zymrike, Zenullahu Januzi, Ganimete Ademi, Dan Ramadani, Shikry Bilek, Selam,
Mahi Seni, Dinore Kelmeni, Bahriye Morina, Javid Bujala, Shaib Dogani, Bajrami, Selvete Konjuha Merovski, Shaib Doani, përshëndet, Bajrami, përshëndet edhe ju, Kimeta Avdiu, Afrodita Jashari, Florie, Flora, dua ti televizoj të gjithë emrat që ti them një faleminderit për të gjithë juve, edhe pa tjetër që në orën 21, pra mbas 2 orësh e gjysë do jemi me një mikun ton i cili kërkon të afrimit e ti këtu në Turqi, që kanë vite që si kanë parë, dhe shpresoj që ndërmjet këtyre incizimeve, pa tjetër që të ndihmoj të gjithë të pak në të dalë një rëj, sa mundësi kam, sepse nga korona nuk mund të shkojmë askund, por duke përdorë këtë video mundohemi që të dohemi sëri tyra. Vardar Ali, Miro Alili, Dora Lodzaj, Feride Dushaj Peci, Vardar Ali, Kivarsins, Her Zaman Daj, më olsun, qok të shikër edherim, qok sa olë, Nesrin Dëshat, merhaba, përshëndetje, si jeni? Shushrije Kelmendi, Lyve Qeta, Feride Dushaj, ku jeton jo Mimoza, unë jam në Stambol. Kostaj Sela, përshëndetje, Irfan Güener, selam, i ki varsë në Sizde, Murat Haliti, Mekane Dëjë, Bursaja Selam, përshëndetje në Bursa, Tahir Beshiri, Nahat Gafuri, Drita Hysishi, Anita Tahiraj, Pepshi, Mehmet Sakalli, Fatma Top, Bafreja, përshëndetje Fatma Top në Bafra, një mërami do të kemë edhe ty më gjithë beramin. Të pëllë shumë se e shumë e mirë edhe më ke hapë shpinë gjatë incizime që kam bërë në detë të zi, dhe ditë të tëra kam detë të ju, si tisha të motra ime. Hikmet Havoli, Plum Selimi, Gjergj Haka, Florim Siminica, Mehmet Keklik Urfa da, Memo, güzel kardeşim, selam, nasılsın? Gjergj Harka, gazetera Mimoza Elezi, krenerije popullit, komë shqiptar, respekte, falimin deri të ndëruar, asgjë, është diçka që kemi mundësi të bëjmë, nuk na kushton asgjë, dhe sa tjetojmë, duhet të bëjmë diçka që të alim brapa, Shurete Fadil Sagahio, Iqbali Biqiri, Gjizair Asivi, përshëndetje ndëruar për të gjithë, respekt për punën që bënë ju faleminderit, Gjizair Asivi, Gëzim Hoxha, Ragip Krasniqi, përshëndetje, Ilir Gjeka, Rina Ismaili, Ibrahim Sarë, Dita Mshica, Afrim Zira, përshëndetje për ju dhe gjitha tyre prezentve, Drita Mshica, përshëndetje dhe për ju, Fatmire Murati, përshëndetje Tahir Biqiri në Teto, Drita Mshica në Bruxelles, Sevdije Popa Vitia, përshëndetje, Fatil Feza, dhëndrë dajës tim, Luzim Farizi, Arife Muaremi, Shukri Shale, Rita, Oktaj Dikova, Berkene Nuzë Mehmeti, Esat Bereshori, Ajshe Osmonaj, Rabie Fjolla Bajrami, Jashar Selmanaj, Fatime Gjema, Edvira Gjani Velia, Shkëllqim Jamaku, Hatice Matoshi Vlia, Fatjon Tusha, Gasip Gjoni, Abduraman Baftiu, Selim Shenogjak, Muzafer Asani, Leonardi Nord, përshëndetje dhe për ju, Dritoro Karasnishi, Ilir Selmani, Hado Hasmuja, fillova duhet të lezoj të gjithë, nuk bën të aloj dikë, dhe Tori Dana. Shumë faleminderit për ndjekjen tuaj, vazhdimisht incizimet e mia do të jenë si me figura të ndryshme kudo në botë. Të mërkurën do kemi një lidhje në Amerikë me një arbëreshe me të vërtetë dhe me vëllain e saj në Itali, të cilët po transmetojnë kulturën tonë shqiptare. Do të kemi lidhje vazhdimisht në zona të ndryshme, në fshatra të ndryshëm, në qytete të ndryshme të Turqisë, me familje të ndryshme dhe me të rinj sa më tepër, që të shikoni se si rinia shqiptare këtu në Turqi e mban gjuhën shqipe dhe kulturën shqipe. Patjetër kemi edhe miq tan të cilët janë këngëtarë këtu, mbasi një natë mund të bëjmë edhe një live me muzikë patjetër. Të gjithë programet gjithashtu që të jenë një arkive për bashkët diku i hedhë në faqet time të YouTube-ës në emrin Mimoza Elezi, ku mund të ndjekni atje të gjithë incizimet me shqiptare të Turqisë, qoftë ato që hedhë në televizion në TVSH, qoftë ato që dërgojnë në TRTK dhe qoftë edhe këto incizime, ku pa tjetër do të marrin pjesë historitë të Çamëve, të Arvanitasve, të shqiptarëve të Maqedonisë, të Kosovës, të Shqipërisë, pa dallim, sepse jemi një, nuk më intereson kush çfarë feje mban, është musliman, kristian apo katolik apo ateist, është problemi i ti, ato i gjykon Zoti, nuk më përket mua të gjykoj, nuk më intereson çfarë partie politike mbajnë, dhe cilën ministër apo kryeministër apo cilët përfaqësues të politikës përkrahin, më intereson emri shqiptar. Faleminderit për ndjekjen tuaj, për prezencën tuaj. Faleminderit për gjithçka. Mirupafshim.